Tre, ja, pan mene që tu? Jo, se kam mirë asun shkon atë. Aha, ulë atë. Po dhe po, më kanë thënë se valori po aba çdo herë shakis po trit çdo. Po dhe për shat. Jeti ulë mirë dhe kum thon, ti faleminderit atë shumë. Respekt. Gjithashtu, faleminderit. Ti si kerrat që kanë gumat e dimnit të dverës, ti e ki vaktin që tash më vesh farmerkat e dimnit, që nuk rshosin. Ose mi qitë zingjirë, të zbë ndryshe. Me të sonë të e kem një kandidat të ri i cili në audicionin e emisionit të parë ka hup për i rigonit me poena, po kurë së nëllë të thonë du me hi, du me ardhë, du me hi, du me ardhë. Ja kemi dho një shansë, është sonë të me një adhërimi, adhëri mirë se erdhe. Falënderit Valen, përshëndetje të shikavë, se më spore më... Me zo pak më të masë se televizionit nëjnë, po nuk nëjmë në në salë. Përshëndetje Gucav, se për këtu e morë më asfori. Përshëndetje ty Valen, faleminderit për mundësin që më këni e për, prapë dhe me thonë. Ja orej pusë në ri Lullit, e përshëndes Antigone, ndoshin djemët. Besoj që kjo sezon ka me konë shumë e shkëllqyme. Sezona, kjo arë për me bo sezon të mirë, apo me gjithë një fatë? Ka zë drejtë, me bo show, apo me gjithë qika? Sezona e mirë është sukses, edhe me gjithë është një është edhe ma sukses. Edhe ma sukses, sukses ma suksesi. Edhe Lullit, njëherë, tu ka bo një video viral me Lullin që e shty, po tash i thu Baca Lull. Baca Lull se u martu edhe ju rëj fat njët. A, në skoli dhe Djoli ka posë qef është i rikë, shtu që unës... Unës jam, nuk jam vorë për videat që i kanë qitë në për rejtës sociale. A, se ta ka kujtë edhe si. Skoli, jo, valla, s'ma ka kujtë, po t'kallë zëj drejtë. Po, shalom. Jo, valla, se ka hinë shamdalë, ke edhe hinë ke live. Ka i shamdalke. Valen. Nuk thojnë ashtu, thojnë kam hike mdilke. Ja, ja, që ashtu stojnë. A, ka hisha ti e mdilke për para. Po, hija në Instagram, ja, dalke për para ti. Po, do me kalzu që mdën. Po, dënë, dënë shumë. Ja, dënë e këtë. Onë të këmë respektu. Pa varsish se që ke bo nga përritës e cjole, ke hija dhe më ke ofendu. Po, onës nuk më vorë në kur as pi komente, as pi komentuz, as kur gjojqë. E ku bo një para ti? Ti shanë vorë, pi këtu në vesenem, one isha shumë pusht. Po, i kom lonë, këmi nga më ka ndollë, këmi... Për që ato është nuk kom pusht, në ka rikë ta shonë kom. Okej, kemi edhe një, adhojmë, të dëshëroj shumë sukses. Falemderit shumë. Të dëshëroj fatë edhe këtu në emision. Ta shemi plëcu më hartën geografike, kem pru për Shqipnis, kem pru për Kosovës, kem pru për Luginës, nga kanë mungu shqiptart Macedonis, nga ka ardhë special pishkupit, që thash, kena prudjen pishkupit. Po, përshëndetje Valon, përshëndetje Qika, përshëndetje Kredve, jam Mergim Kadria, jam 22 vjeç, vinë nga Gjermonia, me prej ardhë jam nga Shkupe. Po, qka punon Mergim, qka vepron, qka studion? Po, Valon, e kem në Gjermoni me vlaun një lokal, që 3 vite, edhe mirë me atë lokalin atë. Është veç lokal, a është edhe autobus? Jo, veç lokal. Veç lokal, thash me sa autobus lokal, kem mongin atë. Gjakovi të thojmë autobus lokal, të i thojnë urban. Urban? Po, kanë përnë, po.